E fundit, dua të të pyes për zhvillimet në parlament, zhvillimet në kryesi, me opozitën që blokohet, me Berishën që e nisa të aksion, për para në fakt arrestimit të Jamar Bërmaltezit edhe masës e tip, këtu ka vënë për diskutime, dinte se dinte është çështje tjetër, dhe një lloj heshtjeje nga ana e mazhorancës që vijojnë të këmbgulin dhe të mos i lejojnë ato komisione. E para, nuk e kuptoj pse është marrë ky vendim politik i mazhorancës për bllokuar komisionet ndihmore. Është një Kur janë në rregull 35 deputet duheshin se po e verifikoja për është një mundësi, është një mundësi artë që është dhënë Berishës për ta përdorur politikisht si kazus. Që thotë s'po na linja ato dhe prandaj po bëjmë po, e para, dhe nuk e kam kuptuar pse i ka bllokuar, po me sa duket dhe vetë mazhoranca është në hall për ato çka opozita pretendon që të hetohet. Kështu që intereson kaosi. Kështu që për momentin intereson kaosi, prandaj ky është deduksion logjik, nuk është se është fakt. Por e sigurt është që opozita ka një instrument kontrollues të mazhorancës, ndër më themelor dhe më kryesorët, komisionet hetimore. Ky është mekanizmi që opozita mund të kontrollojë mazhorancën nëpërmjet komisioneve hetimore. Çfarë ka opozita tjetër? Komisionet e more dhe fjalën parlament. Këto ka opozita, pavarësisht kush është në opozit, Ilir Meta, Sali Berisha, XY. Ne do t'i prezumojmë këta njerëz të pafajshëm deri sa nuk ka një vendim drejtësie të formës prerë. Këta janë njerëzit që janë sot opozita e Shqipërisë. Duam apo s'duam, na pëlqen apo s'na pëlqen, i kritikojmë apo s'i kritikojmë. Janë këta njerëzit që sot kanë mandat nga populli opozitar që t'jenë në parlament për të kontroluar mazhorancën. Mazhorancës nuk i takon të blokoj komisionet e një more një, nuk i takon të kryoj diversione të karakterit është Lulzim Basha kryetari grupit parlamentar apo Gazmend Bardhi. Këto janë vullnete politike të opozitës. Opozita zgjedh vetë drejtuesit e vetë, zgjedh vetë taktikat e veta se si do të qaset me mazhorancën. Dhe nuk mund t'jetë mazhoranca e implikuar duke bërë të tilla skema të cilat nuk e nderojmë, po krijojnë iden se edhe ata kanë probleme të mëdha dhe frikë dhe Berisha po ja përdor politikisht. Ky thotë është sa herë në konferencë për shtyp, bllokimi i komisioneve thotë dhe mënyra se si e përjashtimi 23 deputetëve. Shkaku pse ne kemi këtë sjellje. Është frika e madhe e Edi Ramës thotë. Pra, këta po e rifaktorizojnë Berishën, nuk e di a bëjnë me koshiencë apo jo. E tha dhe Meta. Po, Meta tha sa herë që është në siklet Partia Socialiste dhe mazhoranca qeveria. Përjashtimi i deputetëve ishte edhe tek raporti kritik i Bashkimit Evropian, edhe marrëdhëniet politike midis opozitës dhe mazhorancës. Pra, edhe Rama nuk e ka tapetin e kuq siç mendon në panoramën e raporteve dhe analizave që bëjnë në Bashkimin Evropian. Sigurisht, thash dhe njëherë, për te faktin se çfarë mendohet, se në çfarë procese ligjore është përfshirë Berisha, Meta e ku dëgjojnë kush tjetër në opozitë, raportet politike midis opozitës dhe mazhorancës duhet të janë raporte të një karakteri parlamentar dhe të një niveli që të ketë kaluar para politikën demokratike.